Publiki dashur, ky është çift shumë simpatik, po të thamë çift sepse kohën e fundit janë fe ju, ku i keni nozat. Çe. Bravo. Çish është sta ky ndryshim I gjendjes prej të dashurve në të fejuar, Fidan. Shëtim, po, na të fejum jem për I ditës parë që na taku bashkë, se kjo simbolizën vetëm adetin e shqiptarë që është fejes, se po. Na e kjena mbizotrimin matë matë që na të dashurum, duhum me zveti, okay. E kjo është fakti kryesor që po. Ne ven aman, ajo është një simbol që duhet të bëj. Kjo është një simbol, po gjithsesi është një ndjenjë mirë kur bosh bashkë me një njerëz që e dën. Edhe kur je nervoz ta ik stresin e sjell ka pak. Ne kemi marrë mikërsit gishta, kjo pak më. Ato mos e kërsit shumë se më më kup. Rit ti me këtë fejesën e lumtur? E lumtur shumë. M'falni, dom para se më shkoj të muzika, po më intereson ku jeni po ti për sport. Ku jeni njoftu? Ku po? A në rrjete sociale, kështu live. Zakonisht Fidani ka qejf me fol më shumë ti për këtë pjesë, ja japi. Ha Fidan. Ku jeni po? Valla, çfarë tu e? Tu e sjell. Na unë me Riten normal jemi tash çdo njeri shihet në rrjete sociale, ajo kuptohet, çdo njeri starti I parë. Starti I parë është rrjete sociale, po unë me Riten jemi apo në studio. Në studio. Studion e punës ku kena punu. Po. Na kom bashk. Ndaj projekte po. Po, po herë të parë, kjo projekte për veti, un projekte për veti. Jemi po aty bashk për herë të parë edhe mas asaj ka lind. E cili ja nisi tash I parë? Në shikim të parë. Cili ja nisi I parë, më shkruajt. Ti a? Patjetër. A të kujtohet çka I the për herë të parë? Kur kemi fol për herë të parë, kemi fol për muzikë. Nuk kemi fol për punë, po, kishe kësi djali a din. Tash a din unë kishe për punë, më ka interesu ma shumë puna se sa. Pëlqej vokali, e po këna kishe nalte, lullet e bukra, zonit, a di kësi tri pas moshkojve, po? E kum mush, komplimente, edhe kemi fillu nërmal. Qështu do këtë qasja e Fidanit në start kështu? Është tregu shumë serios, dishka që normal më ka tërhek shumë të Fidani. Muzikalisht, mas shumë ti më ka tërhek, herë në parë, zonit ti e ka një zonë shumë bukur. Është kundërheqja ime e parë ndaj ti, zonit ti. Okej. Kur kom bisedu masë me ta, kom pa që shumë djali mirë, po përshtatëm. Fidani, ma të djali është? Ja ma shumë djali mirë, po. Jena përshtatë shumë. Edhe sa zgjati kjo, dhe I saj thatë po një tjetërit, pri ula, një muj, dy muj, tre muj, shumë. Katër muj, a? Vallaj, kom hek balë. Ti hek, Fidan? Pa shë zotin shumë. Pse, vla, hiq s'ne ke mirasi rruga, që ka puna? Hiq, këne I po thotë djali mirë, këne I thotë ke... Nuk je pash I mirë. Do të me pritë se... Ja, ja. Pak hajgare, më të kalëzu drejt e këm pos pak të fështirë ati. Po, për je për e me atë e këm pos pak të fështirë. E këm pos të fështirë ato se më hoj, e mas një kohë e këtë gjithë si të gatë, ja rrita me bo për veti. Ta është lumëtër, sigurisht qëfti lumëtër dhe e ratë mja ju besoj ka më kone lumëtër se jeni të dytë. Isha Allah, në shkën jetë atë gjestë qëtu qena që tash. Isha Allah, jeni të dytë njerës të misë, unë një të dyve, jeni njerës të mirë, po që ka më rëndësi, bashkëpunimit e juja, po ka njerës zakonisht sukses. Cili ti ka lindë ideja me nisë me bo kong bashkëtash? Unë e më kënë fillimet e mjatë muzikës, normal, e kënë të kënë në shkollë muzikës, si jo marë të një jetën me muzikë, po kështu profesionalisht... Të një jetë, me menë që i ka gjardhejt, të një jetën, që i ka rej? Po? Për si më kënë e vogën. Për si më kënë e vogën. Ka që jetë ka kjo s'ko marë? Ka që jetë. Edhe kena fillu bashkë, këmë dosh me fillu pak ma kështu familiarisht, nuk këmë dosh, nuk jam tip që muaj me kënu vetëm klabë, ose kështu, e këmë një Fidanin që është shumë njerë serios, merëm dytë me muzikë, profesionin e njëjtë, edhe do me thonë për me pas sukses ti pas ka dosh më fëju iherë. Me kry punë në fejesës me Fidanin, ma ndihë mja njësë për I këtë I kurirës. Në moment që ndihësh e qeshë shpirtnisht, ndihësh e drejt, ki moral, që për mu ka shumë vlesë morali, atër për mu tira atyën gjithë shka është arreqë. Gjithë shka vjen. Gjithë shka vjen. E thash edhe, thash pak ma herë që kongë të juja po kanë sukses. Në një një qift, edhe duk një bugër të dytë kështu, po e një pështatë shumë në kongë që për I bani. Keni bo edhe kongë që ujet edhe kovejera edhe, ka njës një karrierë shumë e fuqishme me përmërej për juve dyve. A I një të lumëtër, sigurisht që po. Sa? Fidan? A, e shpejtim, tash, na fatë mirësisht një hum që shumë vjetë, edhe unë e komponu që një 3 vjetë jam të umuar me muzikë. Po. Edhe sene që e komponu normal, falemderit gjithë atyre që kanë... që kanë... Qitë kanë I pikuj. Po, kanë qitë kanë I pikuj të na, mas por I falenderimi të konë vetëm Zotit, normal, se aji nga ka jepë mundësin. Komponu deri sa akum një oftë Riten, por nuk e ka posat e efektin që e ka tash. I një kombinu, e ka lyp një kombinim të tjil. Kombinimi jonë, muzika që po e bojmë popullore, modern, që e kena përzi pak zhondrin, po ka sukses, normal. Po ka shumë sukses, po. Po ka
Rita është tash ka fillu tash, normal kjo ka kënu edhe ma herët, mm-hmm. për Riten është suksesi, do me thonë, si ka hinë trek muzikore është e suksesme. Mm-hmm. Unë pak normal e kom pas pak ma shumë vështirësi. Në moshë këtë e kem qështu pak ma fështirë jetën, po, po për e të sakrificë, duhet me nga shumë. Po, dikur dalim edhe na. Në selamet. Në selamet, vlo. Mirë, e, keni kënu dhe kong ju Shqip. Keni bo dhe kong turqisht. Po. Pse, Rit? Mu pëlqen shumë turqishtja. Mm-hmm. Muzika, edhe... a turqishtja, thash gjuha? Muzika dhe turqishtja është shumë e bukur, është mm-hmm. shumë, ka melodi gjuha të në. Mm-hmm. Edhe i kum thonë Fidani vetëm për qef po e qesim, mm-hmm. adhe nuk e kena prit që kam e pas bashkë kështu të shikua shmëri, mm-hmm. ka hetë shumë mirë, e kum bo dishka shka kum dash gjatë, mm-hmm. ko pas kohë nashta e buen për qef prap, po mm-hmm. shqef normal kena me këndu të. Shqip, qka keni target një jetë në karrierë ju? Mm-hmm. A keni klubët, a muziken popullore, dasmat, a që dhe është plani juj i të ardhëmës? Fid? Plani jonë me të kalzu kështu konkretisht, sinqerisht, po, me pas punë normal kuptohet, po aja rritja ma ma dhe njetë e dy njerëzve që duhen, si në rrasë që jem tashun edhe Rita, po. Është me pas i her njetë të përbashkë të qetë, mirë kuptushme mes vete. Po, po flasë për karrierën? E mas nej në karrierë, në karrierë normal me dasma, mm-hmm. mi knasë familjarë në për dasma. Në kosa më të mirë si dasma të shqiptare. Dasma edhe normal, qoftë na jepet. Me martu njerëz, nuk ka sa më mirë si me shku ndosëm se njerëz të ndosëm frasin ata që jo bekatojnë ndosmën. Edhe ju jeni një duet fantastik për eventa familjare. Publiku i dashur këta dy kur kanë ndosëm, unë i kam dëgjuar me mujë se cili e ban ndosmën për ditë. Jo, më martu, po hajtë me mbledh njerëz kështu për ditë. Mirë. Fidan, cili është më xheloz në punë? Cili është më zhurmazhi në punë? Cili është më kërkues në punë për ju vetëve? O, jena dët. Njërën e gjithmonë pak ma shumë, pak ma vezvese, pak ma... E kena me faza. Me faza. Ka njërë Fidani, ka njërë jomë. Gjënë fazë Fidani, kur e ka qëtë fazën e vetë që është ma i zhurmë shumë? Që tash është pak ma i zhurmë shumë. Se? Se di. Projekti në fundi dukon pak ma i zhurmë shumë Fidani. A... Tu rrit karriera, tu rrit friga, tu rrit... Jo, që jam i zhurmë shumë, jam i zhurmë shumë për faktin që kam qe veç me dalë diçka bukur. Po. Bukur edhe bukur, jo, ajtë se mirë është, mirë, jo mirë, bukur vëlla dhe u kry. Uh-huh. E si kom qef e këto pengesat e vogla që ka e në kongë, që ka sëmë pëlqenë mua, se rritës mi janë a shkallu mi thë ajtë se mirë është se... Dhe përdojnë të Fidan ti pak ma vezvese në kështu në, po, në kongë, në projekte. Shumë vezvese në ashtë, ajo pak në video klipa zakonisht janë femrat pak ma... Jo, pak ma kërkuese. Shumë e thjesht jam. Allah, a jo? Me na një ditë e kompletonë, a komplet dhe nuk e kam hiq problem këtë pjesë. A kërkon ma shumë këtë kuadër, jo, këtë kuadër për du? E jo, jo, së është jo. Shumë kërkuese, jo. Mirë, këthejme tash të jeta private. A kërë po plan, sa fëmi këni mi pas? Tre. Tre. Se tre? Bine që kanë me na dalë gjithë shysh. Ku për ti e majnë unë se ti ka që halat për ju të e për jërë bine që? Dhe që pa me nësë i po. Gara pak. Ti me priorë dhe prej Gjakovës. Ti doni prej Suarekës. Golden Eagle-it, prej Suarekës kombinim. Interesant, apo keni problem në dialekt? Djel? Jo, bëtë, jo, jo, mirë, mirë. Gjakovarqen? Allah i po, Rita fol pak ma ndryshe se Gjakovart, unë fol i pak ma ndryshe se Suarekas, uh-huh. kena gjetë një gjukë për bashkë. Opër, opër e një dy, Suareka me Gjakov janë... Gjysore rrugës, një region, një pëmële ja përstia në ku shumë e mole. Ku keni me jetu? Në Gjakova, në Suareka, në Prishtinë? Kutë na që një jetë, amë në Suareka, po më ndojë mjerë për një herë, po... Si dihet jetës, Prishtinën? Jo, së... Duhet me pas një dhe në qëndrim edhe në Prishtinë, normal, pa të një pas. Puna e... Ka Turqia, keni vendosë në hemi shku me bërë një projekt me një kompanit madhe të muzikës në Turqi. Ka Turqia... A keni pas një kontakta, ju ka thirë dikush? Po folion e... Po të regoj diçka që se kom të regu hala dhe risot, dhe presim me shku në shkurt, të viti 2021, jemi të ftun me një event shumë të madhë këngëtarëve të estradës që në Turqi. Edhe prej aty menojmë me startu muzikë edhe në Turqi. Edhe në Turqi? Amo në Kosovë, po gjithësysh. Kosova është baza juaj, Kosova s'keni me lanë kur. Kur. Besoj që s'keni me lanë. Edhe asnjëherë. Besoj që mos me lanë. A keni mendu me bo në i bashkëpunim me në i këngëtar tjetër? Je keni bo vazhdimisht kohën e punit bashkë. A pranoni mundo në muzikë ju dy me një projekt për shembull? Qose ja vlen, qose vjen një projekt i mirë, përshtatem shumë. Me një artist të madhë, si ti, mm-hmm. qështë dhe qoftë? Po, pse jo, nuk jena të hapun. Jeni të hapun, edhe me tri që nuk janë shumë... Normal, mjafton talent më konë. Mjafton më ko talent. Sigurisht, këngëtarët e mëdhaj bojnë bashkëpunime me këngëtarët që janë hapa të parë, se sigurisht keni hjekë edhe ju mbarë stadiali, kom hjekë shumë. A ke hjekë të rita me dalë në skemë kështu? Me shpërthuj pak? Me të regu drejt jo. Hiq? Mu mra me njerë. Ka që fati, a përshë? Fati?
A keni me këtu ndosëm t'juj? Kure keni me ndosë më martu? Oh, së di. A hlasë keni po plane këtë martesën? Jemi feju tash kurt na te këtë më martu. Qatë të natë na keni amjanis. Mirë, a kemi projekt të ri, po më duket në këtë jave keni lëshu një videoklip, një projekt të ri. Kush e ka punu kongën? Po, kongën e kanë punu dy djemët Zilanit janë vlazën, cilë ti përshëndes shumë i këmë shumë shokt mirë, janë Flow Music Entertainment. Mm-hmm. E klipin e ka përpunu Urban Grafik, yllë me Petritin, është tjera dy që punojnë me taj në erë zakonisht shumë të knaqëm me punën që e bojnë. E përshëndes Florinin, Florin Arboni, producentin tonë. Jemi bo, Full. Përshëndetje Fuli, jemi bo një ekipe mirë, e kena dhe labin e Nexosit, për fotografit bukra, vjen mas nesh, atë ne kemi suksesi, jenë ekip. Po shijet suksesi, normalisht që ekipa e mirë, e të regon edhe me sukses, a keni me pas nëj projekt për fund vit, rrit. Fal çik diçka s'po flet kur gjë. Po çik. S'po lën rand. As të na apura të sorë që kanë çit keq se kanë nuk lën rand këta. Po rrit. Unë jam tip që foli më pak. Na është, më mirë. Më mirë. Ti me punë tregon. A ka ndonjë këngë tjetër? Përveç. Sa dush. Veç pun. Tash edhe vin festat e fund vitit. Po. Jeni bogati domethënë. Jena bogati. Kemi diçka para, se a pse pa ndërhyj pas po. Po, nuk ban pa ndërhyj burrat pak. Kemi edhe jashtë... Tash edhe poftofët koha, kena balada. Bravo. Qka tha jashtë, Fidani? Jashtë programe festive. Po, festive kena edhe para... Oj, para Rit, tu ka orë një që kja mizë u konë edhe vjetë, gjithë ku vjen zakonisht. E njo këtë mizën, edhe vjen të musafir zakonisht. Unë se punë vjetë. Vjetë zakonisht. Mirë, jeni dytë të ri në moshë, të bukur një po, të regullt, a jeni gjelozë me njën një me tjetëri? Jo, Hicha? Kena arsye, pëse më konë gjeloz? U ko gjakavare me konë, pa konë tonë këtë bukërë është gjeloz, gjeloz e pak, s'ko shansë. Së s'ko zunë për këto? Qili një ma shumë? Fidan ti, a? Jo. Ma. Shka me ndonë ti, ka vëzëm ti? Fidani, vëllaj. Fidani, a? Ga në qenë gjema herët. Fidana, je? Zbesoj. Je me mos. S'kisha thonë jam gjeloz, jam territorial, kom qef sanët e mija me konë të mijat. Shka i bjen kjo territorial? Rita është e jemja, ka me konë gjithë e jemja. Gjeloz nuk bona për që e këshyrë dikush ose për që i full dikush, aja është... Aja nuk e kja të nivel ti, aja është niveli i ullë të mandej. E te për të kategoria që jemi në. Territorial kanë thonë që janë zakonirë gjakovartë, pak ma kështu. Rit, ti nuk je për të vitë gjeloza? Jo, si jam gjeloze. Hiq? Nda shta jam, po nuk bën me shfaq. Po nuk bën me shfaq. Nuk bën me shfaq. Po, martu, ka dali, vjeraj, asaj punë, du të më shkuj herë. Si jam të ditë alo. Du të më shkuj herë në shpi, mandej, kove, ka punë gjelozia. Qka keni më në thonë për fund? Rritë, publikut, njerëzve që të kam përkra, që të kam përkra shpejt, që i presim projektet e juja të fund vitit, baladat, festivet, qka i thu publikut të tënë? Mas pari, falendrojmë shumë. Na përtajnë atë punu, s'kena monala asë njëherë, sa kena shëndet më spari. Edhe për veti. Faleminderit edhe ty. Faleminderit ju që një ardhë. Shumë faleminderit për teje, jeni emision shumë i mirë. Faleminderit Rit. Inshallah shihem vetëm për të mira. Sigurisht e po. Fidan, publikut, njerëzve, ekipës, qka, Ritës, mundës halone, sa mi thonë, sa e kikë tu? Jakum shprej Ritës krejt. Krejt. Krejt ato që ka u dosh me shprej. Bravo. Shfrytëzoj me të falenderu ty. Lutem. Emisionin Kosovë Show, me falenderu familjen e cila na kam bështet çdo hap tjetës tonë, me falenderu adhurus që na ngojnë muzikën tonë. Është vetëm fillimi, kena shumë punë para, e i premtoj se kena me prumë muzikë të mirë, e inshallah i pëlqen. Publikët dashur, dy artistë tri, simpatik, këngëtar të mirë që po i don publiku, dy njerëz që dunimi pas në për ahengje të juja familjare, sepse atmosferën që e bojnë ta, për jo thamë sinqerisht, edhe ata që i kanë karrija 20-30 vjetë nuk e bojnë, si ku këta, e kanë energjinë e re, Rita dhe Fidani që na i falenderojmë që sonde kanë qenë pjesë e këti emisioni. Rita, shumë falenderit për tje. Fidani ke qenë edhe më herët, tash nusën për të falenderojmë që ka ardhë se ti je pjesë e këti emisioni. A për thonë nuse marketing shikuzve? Kam e këqyrë, të cila kam e. Të cila dush? A që ka drejtë. Që kjo krani ka ardhë? Marketing. Marketing.